Vazhdojmë tani me horoskopin për ditën e nesërme e hënë 10 dhjetor 2018. Fillojmë si gjithmonë me shenjën e parë, Dashi. Duhet të mendojeni mirë lidhur me një vendim i cili do të rezultojë shumë i rëndësishëm lidhur me një periudhë të vështirë që po kaloni në sferën personale. Edhe fusha e ndjenjave dhe ajo profesionale do të jenë shumë delikate në këtë moment. Demi, do të përjetoni disa transformime të rëndësishme ku nuk përjashtohen mundësitë e mira lidhur me synimet që keni. Kjo e hënë do të jetë shumë pozitive si në fushën sentimentale dhe në atë profesionale. Binjakët, do të shënoni një rikuperim të mirë personal në disa drejtime gjatë kësaj dite. Nuk përjashtohen përmirësimet e ndjeshme në të gjithë sektorët. Gaforia, do të përballeni me disa momente tensioni, sidomos në sferën sentimentale, duke u tensionuar disi këtë ditë. Megjithatë, duhet t'i kushtoni më shumë vëmendje sferës profesionale. Luani, do të përjetoni një gjendje totale pa kënaqësie në çdo drejtim. Për pasojë mund të bëni disa zgjedhje të gabuara të parikuperueshme. Do të ndjeni nevojën për të marrë më shumë vëmendje në jetën sentimentale dhe në atë profesionale. Virgjëresha, do të jeni mjaft të angazhuar sidomos në sferën profesionale. Ndikimi pozitiv i yjeve do të përmirësojë çdo sektor pavarësisht mundësive për të përfshirë në disa polemika. Peshorja, yje do të kenë ndikim mjaft të favorshëm. Ky do të dominoj sektori ekonomik dhe profesional. Nga pikpamja e ndjenjave parashikojnë rikuperime të ndjeshme me partnerin. Akrepi, mund të ndjeni veten të frenuar për shkak të disa problematikave lidhur me të kaluarën, e cila do të rishfaqet në këtë periudhë. Kryesisht do të dominojnë keqkuptime të natyrës sentimentale dhe familjare. Shigjetari, ndikimi i favorshëm i yjeve do të jetë në çdo sektor, si në sferën emocionale dhe atë profesionale. Do të ndjeni një nevojë të theksuar për të ruajtur ekuilibrat emocional. Britçapi, mund ta gjeni veten të përfshirë në disa diskutime në vendin e punës. Tensione parashikohen dhe në sferën sentimentale, por ndikimi i yjeve do të bëjë që t'i kaloni pa problem çdo pengesë. Dhe tani vazhdojmë me shenjën e ujorit. Duhet të ndaleni dhe të shpenzoni më shumë energji, sidomos në nivelin fizik, ndërsa nga pikpamja sentimentale parashikohen të reja interesante edhe për ata që janë vetëm. Peshqi, do të përjetoni një periudhë rikuperimi pozitiv, sidomos në sferën profesionale. Fatmirësisht do të arrini të rigjeni qetësinë e humbur gjatë javëve të fundit.